Një muaj e gjysmë pas shkarkimit të bujshëm nga Edi Rama, Erion Veliaj është rikthyer ligjërisht në detyrë me vendim të gjykatës kushtetuese, që e konsideroi veprimin e qeverisë si shkelje flagrante të kushtetutës. Ky vendim ka përmbysur gjithë skenarin e Ramës për të marrë kontrollin e Bashkisë së Tiranës përmes një administrate kukullash politike. Gjykata kushtetuese i ka njohur Veliajt legjitimitetin e plotë si kryetari zgjedhur nga qytetarët, me të gjitha kompetencat që parashikon ligji numër 139/2015 për vetë qeverisjen vendore. Në praktik kjo do të thotë se edhe pse ndodhet nën mas sigurie, Veliaj ka të drejtë të ushtrojë çdo funksion ekzekutiv dhe administrativ në bashki, përfshirë shkarkimin e zëvendës kryetarëve dhe drejtorëve të vendosur nga Edi Rama. Pas arrestimit të Veliajt, kryeministri Rama përdori strukturat e partisë për të shkatëruar zinxhirin komandues të bashkisë. Më 31 korrik 2025, ai detyroi 4 zëvendës kryetarët e bashkisë, Frida Pasha, Konketi Luarastin, Andi Seferin dhe Jonida Halilin, të jepnin dorëheqjen dhe menjëherë emëroi Ilir Mengrën, Blendi Sulën, Gentian Kerin dhe Vasilika Vieron, njerëz të tij të besuar që nuk kishin lidhje me administratën lokale. Ndërkohë në urdhrat e Anuel Aristanit, e cila u vendos përkohësisht si kryetare në detyrë, u shkarkuan me 10 drejtorë që konsideroheshin besnik të Veliajt. Tani, me vendimin e gjykatës kushtetuese, Erion Veliaj ka të gjithë bazën ligjore për t'i hequr nga detyra të gjithë këta emisar politik të Ramës. Sipas nenit 59.3, kryetari i bashkisë emëron dhe shkarkon zëvendës kryetarët dhe drejtuesit e administratës, pra asnjë prej emërimeve të Ramës nuk ka më bazë ligjore dhe çdo vendim i tyre mund të shpallet nul. Vendimi i gjykatës nuk është vetëm një fitore ligjore për Veliajin, por edhe një goditje e rëndë për autoritetin e Ramës, i cili për 8 muaj përdori të gjitha mjetet politike, policore dhe mediatike për ta zgjesuar politikisht kundërshtarin e tij të brendshëm. Nga arrestimi i bujshëm e deri te tentativa për shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme në Tiranë, Rama kërkoi të shkatërronte kryebashkiakun, por tashmë skema ka dështuar plotësisht. Erion Veliaj, i rikthyer në detyrë me vulën e kushtetueses, është në pozicionin më të fortë politik që ka pasur ndonjëherë. Ai mund të pastrojë bashkinë nga marionetat e vendosura nga Rama, të rikthejë drejtuesit e ligjshëm dhe të riaktivizojë strukturën që u shkatërrua nga ndërhyrja politike e qeverisë. Një hap i tillë nuk është hakmarrje, është zbatimi i ligjit dhe rikthimi i funksionimit të një institucioni që për 8 muaj ka qenë i uzurpuar politikisht. Në Partinë Socialiste ky vendim ka shkaktuar tronditje të brendshme. Për herë të parë Rama përballet me një figurë që jo vetëm mbijeton pas një goditje politike, por kthehet më i fortë, i mbrojtur nga ligji dhe nga gjykata më e lartë e vendit. Rrugët mes Ramës dhe Veliajit tashmë janë ndarë përfundimisht dhe rikthimi i kryebashkiakut legjitim shënon fillimin e një krize të re brenda mazhorancës. Gjykata kushtetuese i dha fund farsës politike të Ramës dhe i hapi rrugë një realiteti të ri në Tiranë. Tani Erion Veliaj duhet të rimarrë bashkinë në dorë, të spastrojë administratën nga njerëzit e kryeministrit dhe të rikthejë funksionimin normal të institucionit që përfaqëson vullnetin e qytetarëve. Sepse ligji e ka rikthyer në detyrë, por forca morale dhe politike për ta pastruar bashkinë duhet vinë nga vetë ai.